Qeveria e Kosovës po përballet me trysninë e bashkësisë ndërkombëtare për të shtacionuar situatën e veri të vendit. Nga ana tjetër, partitë opozitare në vend kanë deklaruar se do bojkotojnë kuvendin e Kosovës. Kështu po pritet masa ndëshkuese që Bashkimi Evropian ja shqiptoi Kosovës për shkak të mos përfitjes së kërkesave për shtacionimin e situatës në veri të vendit. Njohësi i marrëdhënieve ndërkombëtare Dritëror Arifi, duke komentuar situatën aktuale në vend, vlerësoi se Qeveria e Kosovës duhet të marrë masa urgjente për deskalimin e krizës në veri të vendit, për shkak që sipas tij Kosova nuk mund të futet në krizë brenda dhe jashtë vendit. Presioni jashtëzakonshëm ndaj qeverisë që për të zbutur masat e BE-s apo masat e qeverisë së Kosovës në drejtim të zgjidhjes së deskalimit të krizës në veri, apo mund të kemi zgjedhje të parakoshme të të dyja tash janë opsione të mundshme, por varet nga veprimet e qeverisë dhe nga presidenca se si po dëshirojnë të zgjidhin çështjen. Por çka do dëshirojnë të bëjnë, duhet të bëjnë shpejt, sepse përndryshe Kosova futet në një krizë të pakuptimt dhe nga brenda dhe nga jashtë, deklaron Arifi.